Këshilli i bashkiak në të gjithë vendin është një zgjatim i ekzekutivit të kryetarit të bashkisë dhe ka një rol të vakët, kështu shpreh eksperti për qeverisjen vendore dhe ish këshilltar i Këshillit Bashkiak Shkodër Fatlum Nurja. Ai thotë se Këshilli Bashkiak i Shkodrës nuk ka miratuar ende asnjë rregullore. Në çështje flasim në rregullore në Shqipëri janë miratuar nga më shumë se sa 50 këshilla bashkiak në 6 instancë, se në këtë Këshilli Bashkiak i Shkodrës nuk ka miratuar asnjë nga 5 rregullore që janë prezantuar nga projekti. Nuk di pse kanë këtë rimorso, por kështu është situata. Këshilla bashkiake për të rritur rolin e tyre kanë nevojë për trajnime, kanë nevojë për rritje kapacitetesh, kanë nevojë për një asistencë. Projekti bashkitë fort, financuar nga qeveria zeçrane, është këtu për të asistuar. Jo vetëm në këtë vit, por në 2-3 vitet e ardhshme. Këshilli bashkiak në gjithë Shqipërinë ka një rol të vakët, edhe duke si është një iniciativë i ekzekutivit të kryetarit të bashkisë, pasi që nga mënyra se si formatohen listat, që thush, ne kuptojmë se ato nuk mund të alosin këtë rol. Po gjithsesi dita ditës, kjo është një proces i gjatë, është puna, po është thyrje konceptit që je aty për të asistuar kryetarin e bashkisë, a je aty për të përfaqësuar komunitetin. Kushtetuta e ligjit thotë që anëtarët e Këshillit Bashkiak përfaqësojnë komunitetin. Këshilli Bashkiak përfaqëson komunitetin, nevojat e tyre. Nuk ka nevojë të jesh një mjeshtër i financa dhe politika publike vendore, por të mbrojtësh si thosh interesat e komunitetit. Mjafton që ti të marrësh trajnime bazë për ta rritur këtë rol. Ne jemi këtu për të asistuar. Ne jemi këtu që të vendosim rregulloren e procedurës për të bërë. Pastaj është në vullnetin e ti, don apo nuk don me bë. Por nëse nuk ke një rregullore, ti nuk e bën. Pastaj ka një rregullore tjetër, trajtimi i ankesave, kërkesave, peticioneve dhe nismave qytetare. Mungon. Një qytetar don me bë një ankesë dhe aktualisht ankohet tek administrata, tek ajo që ja ka sjell problemin. Duhet ankohet tek këshilli i cili është përfaqësues i komunitetit. Këshilltarët edhe qytetarët nuk e dinë se përfaqësuesi i qytetarëve është këshilli, nuk është administrata. Dhe ne po përpiqemi me thyrë këtë koncept, po thyrja koncepti ju dini, në vendin si Shqipëria është diçka shumë e vështirë. Deklaratat erdhën gjatë një projekti të pritur nga Këshilli i Qarkut Shkodër me temë workshop rajonal me këshilltarët bashkiak të bashkive të Qarkut. Nevoja që kanë të zgjedhurit e vendor janë aq të mëdha, sepse ndoshta duhen me pas edhe më shumë workshope të tilla të organizuara, sepse gjithmonë përballen nga ndryshime të ndryshme kushtetuese, të cilat antarët e Këshillit Bashkiak, me atë nivel që kanë, me atë eksperiencë që kanë, nuk janë në gjendje që ti zgjidhin, por duhet një organizim të tillë të cilët i napin frym Këshillit Bashkiak dhe i aftësojnë më tepër për sa i përket njohjes me legjislacionin në fuqi dhe zbatimit të tij njëkohësisht në fusha të ndryshme.